Të kësaj analize edhe të çfarë është edhe të vendimit. Nuk e di atë erdhi i zbardhur apo jo? A mund të zbulosh në detaje diçka të re? Djalli shihet në detaje, pasi nuk është vendimi arsyetuar, është thjesht dispozitiv ose më saktë një vendim i përmbledhur thjesht për mediat dhe për opinionin publik dhe thuat edhe në vetë në vendim që parë shka dhe e pranojnë, ja, detaj. E pranojnë. Par interesin e lart publik që çështja përfaqëson. Nëse do ta thosha djalli, pikërisht djalli, interesi i lart publik. Atëherë në një moment të caktuar mund ndalojmë dhe themi, pse gjykata e vlerëson interesin e lart publik? Çfarë ka? Për të qenë interes publik i lart publik, kur tek e fundit duhet të ishte thjesht një statut, ndryshim statutor i partisë që brenda vetes rregullohet si të dojë. Ka interes të publik, sepse kjo vendimarrje çon atë që është përjashtimi tashmë i vullnetit të antarësisë, e cila, ashtu siç ishte edhe komenti i një prej antarëve të rithemelimit që lexove më herët, andi diçka e tillë më parë për kujdesin, i cili shpjegoi në mënyrë faleminderit. I cili shpjegoi në mënyrë kronologjike gjithë ecurinë teknike me pak fjalë të asaj që kishte qenë vendimarrja e kujt, antarësisë dhe shprehjes së vullnetit të lirë të popullit demokrat. Kështu që gjykata e ka pranuar vetë de facto që në një lloj mënyre, nëse unë do ta shihja pak me syrin kritik, gjykata në një lloj mënyre e ka pranuar që në këtë çështje është, nuk kam çfarë të bëj, duhet jap të vendim dhe unë po e jap. Enita të falem. Dhe qysh, prezent ambasada amerikane, në fakt se dua ta them këtë se... Pa tjetër. Edhe një çik personale të dinjitetit profesional. Kaq vite, jo vetëm unë, por dhe shumë kolegë të mi që frekuentojmë edhe gjykatat e huaja, europiane kryesisht perëndimore. Nuk ka rastisë edhe në çështje të niveleve shumë të larta, ku ka qenë një përfshir politikisht një nga situash eksponentët më të larta në rastin e Berlusconit më në të veçantë. Nuk ka patur shanse të kishte elemente të jashtëm. E para është e papranueshme që të jenë elemente të jashtëm të një shteti tjetër brenda në aulat gjyqësore për vendimarrje gjyqësore. Çpun ka, sepse dakord, ne i detyrohemi, kemi shumë borxhe, na kanë ndihmuar dhe jemi mirënjohës. Por sovraniteti jon në gjërat tona, të vullnetit tonë, a mos marrim pak popullin amerikan vit votoj për ne më? Unë do isha shumë e lumtur po të vënim në një exchange me njëri tjetrin. Sinqerisht për dinjitetin e kombit shqiptar, për dinjitetin profesional, të kesh prezent, vëzhgus të një ambasade, ku është OSBE-a, ku është Euradius, ku është Pameka, ku janë organet të tjera, ku janë ambasadet e tjera të këfundit, që janë dhe pjesa po të reformës në drejtësi. Pse nuk ishën dhe ata prezent, në që ofse do të ishte për një kontrol të legitimitetit të aftësive të këtyre kësaj trupe gjykuese. Por indirekt apo direkt, në fakt është direkt hapur, presioni i prezentës së një ambasade që mbështet dhe pa dhe reforma në drejtësi mbrapa me vettingun në gjithë procesin e vetë, për mua ky është një vendim totalisht i cënuar që në momentin e parë që ishin prezent edhe përfaqësuesi një ambasade që nuk kanë punë të ishin aty, nuk duhet të ishin aty. Mund të ndikojnë, por jo brenda që t'i shohim dhe ne, sepse irriton popullin shqiptar. Enita, unë falenderoj shumë që ishe me ne, di që kam prishur disa nga planet e ditës të